Ushqimet i kushtuar shqiptarëve në janar 3.1% më shumë se në dhjetor. Ndërkohë që inflacioni vjetor, treguesi kyç për ecurinë e konsumit dhe gjendjen e ekonomisë, u ngadalësuar në 1.7%, shumë më poshtë se sa objektivi i Bankës së Shqipërisë dhe pritshmërive të qeverisë. Një tezë që vjen duke u shtrenjtuar në mënyrë të veçantë për rreth 650.000 pensionistët në mbar vendit. Sipas buxhetit të miratuar për vitin 2018, fondi për indeksimin e pensioneve është 1.82 miliard lekë. Vendimi i qeverisë pritet të zbatohet në katërmujorin e dytë të vitit, pra në periudhën maj-gusht. Për vetë pensionistët, shifrat tingëllojnë qesharake, nëse kemi parasysh që janë paguar për vite të tëra sigurimet shoqërore. Unë s'jam fare gënaqur. Unë s'jam gënaqur hiç sepse ka 5 vjet më arrit pensionin fare. Tash i dorit pensionet ai? Ku po shëvë ngusht? Ne, pa ne dorit pensionet? Po me pensionin që merrni, jeni gënaqur? Jo. Që të jemi gënaqur, 140.000 të jemi gënaqur? Që të jemi gënaqur? Aron njeri ju me një 20.000, pakoj kjeranet, pakoj dritat, pakoj këtë, pakoj atës. Se jam i gnaju, ja. Që në i në pensionisë të kohë dhe në punon gjithë jetën 20 e sa vjetë, e në mojë me pension që nuk mojë mas lak në ja. Qo për qa, për qa. Nuk e di, sa të rritët. Për që jam i gnaju? Se unë ka punu me mjetë të rënda, gjithë rubrikën. Te i që kam i në traktorit, me kra, majtë malit, e të jemi gnaju, me 180.000 lekë. Sa nga është rritje pensioneve? Mos më të ka se gjë, 4.000 lek të kam me rritje. Pensioneve dhe 4.000 lek. Është e vështirë me folë ma. Për jam shumë knajur edhe i 100 lek me më dhonë. Indeksim dhe jo rritje. Para të pa mjaftueshme për të ushqyer, për të paguar faturat e energjisë elektrike dhe të ujit të pishëm, për të bler ilaçe, për të mbyllur muajin. Një situatë tragjikomike e cila nuk ka gjasa të ndryshojë. Nga njëra anë premtime për rritje pensionesh dhe nga ana tjetër realiteti i cili sa do ta shohësh me sy pesimist mbetet i trisht. Një vit që do të shoqërohet me rritje të moshës së daljes në pension, por jo me rritje të vetë pensioneve. Konkretisht, nëse dikush në dhjetor të vitit 2014 duhet të kishte 35 vite vjetërsi, nga data 1 janar 2018 duhet të ketë 36 vjet e 4 muaj. Çmimet e larta, taksa që shtohen, përballë pensionistëve që krusen çdo ditë më shumë, prej peshës së rëndë të tyre.